COVID-19 nuk ekziston, mjekja e njohur shqiptare poston skanerin. Do të luteni për frymë. Pavarësisht rasteve të shtuara çdo ditë dhe vdekjeve të cilat vetëm sot ishin 6 viktima, shqiptarët ende kanë pikpyetje dhe dyshime mbi COVID-19. Mbyllini morgojët tuaja të liga, hapini sytë dhe veshët dhe kujdesuni për jetën, që Zoti jua ka falë veç një herë. Mjekja e njohur Lida Shosha me anë të një statusi tashpër ka reaguar pas zërave dhe dyshimeve që COVID-19 nuk vret dhe nuk ekziston. Kush jeni ju more palaco ordiner, në përjetet sociale dhe media, që elmoni këtë milet me teorit konspirative, jo po nuk ekziston, jo po mjekët po gënjejnë, gjithë bota po gënjejnë, shkruan dërë të tjera mjekja shosha, ja dhe statusi ploti saj. Për ditë shohim imazhe problematike të skanerave të mushkrive cop-cop, sugjerus shumë të fort për infekcionin nga COVID-19. Kush jeni ju more palaco ordiner, në për media rjetet sociale që elmoni këtë milet me teorit konspirative, jo po nuk ekziston, jo po mjekët po gënjejnë, gjithë bota po gënjejnë, veç se kur të bini në dorë të mjekëve dhe të luteni për një fije frymë. Mirë është t'ju nxjerrim nga dritarja dhe t'a ajroseni në baçen me barin e përvëluar nga 45 gradë i të nxehtit afrikan. Por këtë se bëjmë dot për askënd, as për ju, sepse respektojmë veten, profesionin, që i kemi kushtuar gjithë jetën për nder të jetës së atyre që na besojnë. Vërini gishtin kokës, mbrohuni sa të mundeni dhe nëse nuk e doni veten tuaj, vjen vetë shoku Covid, ju përqafon e kafshon madje me mall të paparë. Po të tjerët mos i helmoni dhe vrisni me ignorancën tuaj stratosferike, vrastare të jetës. Po punojmë non-stop në kushtet më të vështira të jetës tonë, po u shërbem njerëzve duke rrezikuar veten, familjet, fëmijët, prindrit, miqt. Njerëzit kanë sëmundje nga më të ndryshme, ca prej tyre tumorale, e na shohin ne si dritë të syrit për shpresën dhe duhet të jemi aty. Në front, të shërbejmë atyre që e duan jetën, atyre që të shohin diellin e të nesërmes, e duhet të jemi të fortë. Mbyllini morgojët tuaj të liga, hapni sytë dhe veshët dhe kujdesuni për jetën, që Zoti jua ka falë veç një herë. Jemi në këtë situatë për shumë arsye, por një prej tyre është papërgjegjshmëria e paprecedente e individëve të tillë. Lërini mjekët të punojnë të qetë në këto kohë teje të vështira, përpos vapës, Covidit, të rasteve problematike që kërkojnë zgjidhje, lodhje së tej zgjatur, si u kemi mangët edhe mendjet e helmatisura nga virusi i ignorancës.